Autoriteti kombëtar i ushqimit bllokoi në pikën e inspektimit kufitar 14.5 ton birë për shkak të mungesës së dokumentacionit shoqërues dhe problemeve me datën e skadencës. AKU ktheu në vendin e origjinës 13.600 kanaçe dhe gjobiti subjektin importues me 1 milion lek. Ky biznes e kishte sjell produktin në kundërshtim me legjislacionin në fuqi. Certifikatat e origjinës dhe certifikatat e analizës nuk ishin të përkthyera në gjuhën shqipe.